Ju falenderoj, shihem mama. Prej Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, po shkojmë në Prizren, atje kemi Flamur Gajtonin, e që po e përcjellish kandidatin për kryetar komune, që nuk ja doli të përfundoj në balotazh, Zafir Berishën. Për ndryshe, Flamur Gajtoni po shoqërohet bashkë me kamermanin Arben Kajtazi atje, të cilët ndodhen pra në Prizren. Për pak mos e thonë, për pak mos e përmenda. Arbeni, bashkëshorti i njom, dhe se cili sigurisht po qëndron në Prizren, dhe ashtë me të ngucë pak u në kushtrimi, në që rezervu. Oshtë me djemë, atje nuk është në vojtë. Oshtë me rilindin e Flamurin, po të të mi përmenda dhe kamermana, që ata nuk shrihen, po bojnë punë shumë të madhe. Bojnë punë të mrekullushme, pak. Flamur, Flamur! Po, atëherë, pra, si që lajmruat edhe jo, pra, në bashkë me operatorin Arbenin, jemi në Prizren, konkretisht të shkolla Hysan Regjepi, ku bashkë me Arbenin, pra, do ta përfillim edhe procesin e votimit të njërin nga kandidatët që ka qenë për kryetar të Prizrenit nga radhët e nismës social-demokratës, zoti Zafir Berisha, i cili donë se nuk ka arritur që të futet në balotazh, ka dalë sot të votoj. Inderuar, fillimisht faleminderit shumë për kohen. A mund të na thoni se çfarë ju ka shtyë me dalë sot me votu? Po, natyrisht, në rëndë parë si qytetar i Prizrenit, me që rast edhe i ftoj gjithë qytetarët që të dalin me votu, ta përdorin të drejtën e vetë ose me armën e vetë të fundit demokratike që e kanë, për të votuar dhe naturisht për zgjedhur më të mirin. Unë menoj se shfrizimi i kësaj drejte që e demokracia qytetarve është të përrëndësishme, sepse bëhet fjalë për jetën e qytetarve në nivel qyteti, edhe kjo po më merr mendja se është duke ndodhur, si që pesho edhe në shkollën Hysen Regjepi, e që mba në emnin e një miku dhe bashkëluftetari tim, edhe ku është ndërë që edhe unë të votoj në këtë shkollë. A keni dollë tash njëti në rara, po në raundën e porë keni qenë ma herët me votë? Ja një orë ma herët, se jenë unë edhe familja atërë. Edhe familja, a keni votë bashkë me familje? Po, po, këtu jenë fmitë, kushtrimi për e të parë, gjej ka bo 18 vjetë. Gjalli ju, ja? Po, edhe si vjetë do të votonë, do vonë, një ditë pasi është burë edhe ky, besoj që do të votonë. A për vojtë në sedur, shkët e meshtë e kushtimin. Shtë hira parë që votonë, apo? A të regonë që fa në djenjë është për me votu, thët? Në djenjë mirë, për me votu për ndryshim. Po. Po, mendojnë, edhe pëse nuk është në garë prindi ju, ju keni dollë prapë me votu. Po. Falim deri shumë. Atëherë, do e këshën për cilë nëse dhe që është në mundur tash. Po. Rada ju për me votu. Besoj, masi kongë në rëndë. Në rëndë. Në rëndë.